Rusia sulmoi Ukrainën në 24 shkurt 2022. Ushtria ruse mësiu nga veriu, jugu dhe lindja. Kamion dhe raketa hedhëse hynë në kufirin jugor dhe verior të Ukrainës, që në orët e para të mëngjesit. Raketa nga ajri dhe nga deti goditën vendodhjet kryesore ushtarake. Pistat e fluturimeve, depot e municioneve, godina ushtarake dhe kazerma u bombarduan të parat. Më pas, këmbësoria ruse hyri në disa qytete, duke ju afruar dhe Kievit. Pas bombardimeve të para, qytetarët u dyndën të largohen në drejtim të Perëndimit. Autostrada e Kievit u bllokua nga trafiku. Kievi është qyteti më i populluar i Ukrainës. Ai ka 2.9 milion banor nga 41.2 milion banor në total në Ukrainë, vendi i tretë më i populluar në Europë. Deri tani, mbi 1 milion ukrainas janë larguar kryesisht drejt Perëndimit. Rreth 20 shtete kanë nisur armë në ndihmë të Ukrainës, përfshi Suedinë asnjë anse. Shqipëria nuk është pjesë e kësaj liste. Ndihmë mëse e nevojshme, pasi Rusia renditet e treta në botë për shpenzime për ushtrinë. Ajo investon rreth 138 miliard euro çdo vit, ndërsa Ukraina shpenzon më pak se 8% të kësaj shume. Për çdo ushtar Ukrainas, ka më shumë se 2 ushtar rus. Ku jemi sot? My message to Putin will be, Vladimir, be ready, we will come and kill you. Папа будет продавать что-то, будет помогать нашим героям, нашим войскам, будет помогать, может даже будет воевать.